Shikues të Vision Plus, përshëndetje. Do të jemi bashkë në parashikimin e natës për sot dhe nesër sipas shërbimit meteorologjik kushtarak. Në vendin tonë sot ka dominuar mot me kthjellime dhe zhvillime vranësirash në mesditë. Në këtë periudhë kohe rreshjet përfshin pjesën më të madhe të vendit me intensitet të ulët deri mesatar në veri dhe pjesërisht në qendër të territorit. Era ka fryrë nga kuadrati i jugut me shpejtësi mesatare 1 deri në 8 metra për sekondë, shoqëruar me valzim në dete të forcës 2 deri në 3 ball. Temperaturat e ajrit u regjistruan nga 12 gradë deri në 23 gradë Celsius. Shohim si do të shfaqen kushtet e motit për gjatë ditës së nesërme në vendin tonë. Për ditën e nesërme, përsëri pritet të ndikojnë masat ajrore të paqëndrueshme. Moti do të jetë me kthjellime dhe vranësira në zhvillim, kryesisht në veri të territorit. Në orët e mesditës, rreshjet e shiut në veri të vendit do të jenë edhe në formën e shtrëngatave të shiut dhe breshërit lokal. Era do të fryjë nga juglindja dhe jugperëndimi me shpejtësi mesatare 1 deri në 8 metra për sekondë, shoqëruar me valzim në dete të forcës 2 ball. Temperaturat e ajrit pritet të regjistrojnë vlera nga 11 gradë deri në 21 gradë Celsius. Shohim si do të shfaqen kushtet e motit në rajonin e Ballkanit për gjatë ditës së nesërme. Rajoni i Ballkanit do të ndikohet nga moti paqëndrueshëm, diktuar nga vlerat e ulta të presionit atmosferik. Kështu, pjesa veriore dhe qendrore e tij do të kenë rreshje shiu dhe shtrëngata në orët e mesditës. Kontinenti evropian do të përfshihet nga një seri frontesh, të cilat do të sjellin mot të paqëndrueshëm në veri dhe në perëndim të tij. Kthjellimet e arpasershme do të pasohen nga rreshje shiu në Britani, Francë, vendet skandinave dhe në pjesën veriore të Spanjës, Francës dhe Italisë. Ndryshe paraqitet situata në jug të kontinentit, ku do të mbizotrojnë orët me diell. Këtu kemi përfunduar. Unë falenderoj për vëmendjen. Bashkë miru takofshëm.